Si tham, do flasim politikisht për këtë çështje, por dhe për çështje të tjera. Kam të ftuar ish deputetin e Partisë Konservatore dhe kryetarin e saj, Kujtim Gjuzi. Përshëndetje, faleminderit. Faleminderit ju që më keni në studion tuaj. Kreun e Lëres, gjithashtu Miki Studio Live, Arjan Galdini, përshëndetje, faleminderit. Shumë faleminderit për ftesën. Dua një koment nga të dy në lidhje me vendimin më të fundit të gjykatës së apelit dhe tashmë dorëzimin e zotit Saljani në drejtorinë e policisë së Tiranës për të shkuar më pas në burgun e Fierit. Po fillojmë bashkë. Galdini, ndoshta ose po, Gjuzi. Falenderoj Galdini, ju jeni dy djetë në trinë, Saljani është i gjeneratës tuaj, pa më varsisht në herë në një konflikti që unë kam pas me të për çështje konceptuale. Sot Partia Kombëtare Konservatore ka dalë me deklaratë të mbrojtje të deputetit dhe imunitetit të deputetit, anisë është titërsuar apo është çfrytzuar një paragraf për çështjen e deputetit kur dënohet me vendim të formës së prerë nga gjykata apelit juridiksionit Tiranë. Unë nuk dua që të godas gjykatën, se jam për të ndërtuar shtetin e së drejtës. Po si por, duket si vendim? Po, nuk mund të ndërtojmë shtetin prokurorëve. E kam thënë edhe në rastin Berisha që hiq imunitetin dhe nëse s'të vjen, e ke kollaj. Nëse t'hikën, ke kërkim ndërkombëtar. Pra, shteti është prej ingranazhesh që të fusin brenda dhe pastaj ke problem me dalë. Vendimi i gjykatës për mendimin tim kur shkon 3-0 tregon që është 3-0 dhe 3-0 rezultati thellë. Pra nuk mund të bëj koment, por duhet rekursi. Duhet për deputetin gjykata kushtetuese, duhet gjykata civile europiane patjetër. Për rastin penal. Nëse këto të gjitha këto shkallë deputetin e konsiderojnë të fajshëm kur ai s'ka bërë një krim dhe nuk është nën arrestin e drejtë për drejtë në krim, do më thënë brënda 24 orëve, atëherë deputetit nuk mundet të vesh prangat. Por, në rastin kur Zoti Saljani zgjedh, shkojt, paraqitet vetë në IEVAP në Fier, tregon që ai duket që pranon një lloj fajësie. Edhe njëherë, deklarata jonë si Parti Kombëtare Konservatore Albania është në çështjen institucionale të shtetit të së drejtës. Por jeni dakord me këtë dënim apo jo? Gjyq politik apo ligjor, si e shikon? Ne themi është gjyq politik sa ishte deputet deri pa shku brenda te dyert e burgut. Po fakti që e pranoi, unë i bëj edhe ftesë në këtë rast, edhe prokurores. Ta mbaj nën juridiksion dhe nën kontroll. Që do të thotë? Po. Të mos e le të shkojnë në burg, sa aty e ka, sa ai nuk ikën. Po iku, ka mëshime tani do drejtohet. Edhe një herë, nuk besoj se është ka hyrë te burgu. Nëse ka hyrë te burgu, s'mund të bësh koment. Është rrugës, është rrugës. Është rrugës, i bëj thirrje të ndaloj. I bëj thirrje edhe atyre që e dërguan. Sali Berishës, ku e ke kanon? Këtu e po, ke. Sali Berisha, dil aty dhe thuaj të kthehet nga rruga. Prokurorët të ruajnë integritetin e deputetit. Kaq. Po Berisha është në gjendje të mbrojë veten sa Berisha mund të mbrojë është në gjendje të arrëzojë shtetin për 72 orë, ka thonë Kujtim Gjuzi. Ai akoma s'do të dëgjojë që është shteti drejt diktaturës e drejt e tij. Mirë. Galdini. Më jep një koment politik, ndoshta edhe ligjor, nëse e ke lexuar dosjen, po që të jemi korrekt, e kërkova politik. Jo, shikoj, unë personalisht e kam në kulturën dhe formimin tim, edhe publik, edhe politik, ndoshta edhe intelektual, nëse mund ta quaj veten të tillë, që nuk komentoj vendime të drejtësisë, nuk komentoj juridikisht përmbajtje dosjesh dhe çështjesh të cilat janë subjekt i drejtësisë. Asnjë politikan ose asnjëri i cili nuk është pjesë e procesit drejt për drejt dhe njohë si procesi drejt për drejt nuk ka të absolutisht asnjë atribut të hyjë në komente. Këtë s'mund më heqësh, ja? Se dhe asë politikan, jo, po jam unë këtu, bashkë me ty. Nuk ka rëndësi, jemi kryetar subjekteve politike, ne jemi politikan. Jo, kjo ishte goditje në mbrez, këtë moment, mund ta pranoj. Jo, se kam me ty, jo, se kam me ty. Galdin, the politikanët, është politikan me imunitet. Unë edhe ti shkojmë nesër në SPAK dhe unë kam vajtur me ftesë telefonike, që s'duhet të shkoj me telefon. Vetëm të lutem, s'm po flas për parimin, nuk po flas për persona. Po pra, po mos më na fut kur jam unë politikan në krahun tënd, ju lutem mos. E kam ndryshe unë ndërpres pastaj. E kam me parimin, pra. Parimi është ky. Dhe paktën sipas meje. Dhe në këtë pikë neve duhet kuptojmë edhe faktin që këtu kemi një rezultat politik të një situate e cila është zgjidhur juridikisht, sepse
Mënyra se si bëhet karriera në Shqipëri është nëpërmjet ambicies ekstreme dhe personalizimit të personazheve politike. Njerëz që vijnë nga asgjëja, njerëz që vijnë nga një lloj formati dhe sistemi karriere, por që e vetëm e që bëjnë gavetën në parti dhe janë të gatshëm bëjnë gjithçka për partinë që të marrin mandate, të marrin pozicione, të marrin rol dhe e zhysin veten pas këtaj si një mënyrë për të rritur në karrierë në gjithçka. Janë të gatshëm bëjnë gjithçka, sigurisht që janë dhe subjekt pastaj edhe i verifikimit të ligjit përballë akteve dhe që ata kryejnë. Rasti konkret është tipikisht i tillë dhe unë besoj që nga viti 1994 në Partinë Demokratike nuk ka më politikan. Madje në asnjë parti politike shqiptare nga ato të paktën kryesore që kanë drejtuar vendin në 34 vitet e fundit nuk ka më politikan. Kemi personel, kemi njerëz të cilët dalin nga xhepat e vegjël të kryetarëve të partive në PS, në PD, në PL. Po ju nga keni dalë nga Partia Demokratike. Dhe ju jeni mbrojtës i Partisë Demokratike në Vlorë kur bëj luftë. Si mund ta thuash këtë? Unë nuk e kam këtë stil. Jo, do bëj polemik këtu, se sërish goditë. Zotria që është duke shkuar në Burg është djali i një kryetarit të komunës në Maliç. Pra vjen nga një familje politike e diskriminuar gjatë regjimit komunist. Mund ta themi kështu, kaq kollaj. Zoti Saljani flasim gjithmonë. Po patjetër. Pra, dhe të më falni se jeni dy çuna 30 dhe unë jam ignorant këtu, normal që s'ka problem. Polemika quhen. Tani debati ka polemika dhe ora t'ja kujtoj, në 97 i fishkllenin plumat, i kanë dhënë xhaketën e madhe për të mbrojtur Partinë Demokratike, ky zotria që është këtu. Arjan, është vërtet apo jo? Po u flas për sistemin aty që kanë bërë karrierën Partinë Demokratike. E po 97. Un jam një nga ata njerëz që kanë bërë karrierë jo, afër Partisë Demokratike. Jo, jo, un. Pastaj s'ke qenë dakord me rrymat, ke kundërshtuar dhe Lulzim Bashën në takimin e 36 partive i kanë drejtë atje ke bosh bor. Lulzim Bashës te Monika Kryemadhe, ta bëra. Edhe ke qenë kundër, po s'tëleu na shumë mik. I ka ardhur në takim me partitë politike organizuar nga Kujtim Gjuzi. Ke marrë kontrollin e takimit. Dhe të kanë thënë 11 minuta, minutë 12, Arjan, s'mund flasësh më se kemi edhe të tjerët, ke thënë dakord. 11 minuta, po ke fol 13 minuta dhe ke ik, ke braktis tryezën, pse? Ja, më Galdin, unë të kam mik jashtë, me bova ki njëri me Mshal Galdinin mu, i flustoj në fyt, vetëm, se je grupi të rinjve që do të merrni stafetën dhe do të merrni. Dakor, të falenderoj shumë Kujtim dhe ti e kuptojnë që unë kam një tjetër natyrë në debat. Po ti e ka akademike, po këtu si jemi të akademia konservatore të lutëm, që ke rëvizu 2-3 rrate. Ja, pas ta leon këtë të një. Ke qenë një rast, dy të raste të tjera, mos vish ti te vendosja Skënderbeut, Muzeu Historik Kombëtar, s'ta fal ato. Okej, okej. Po ti je profesor doktor shkenca, unë drejtohem edhe kështu. Jo, Galdini po ta merr vëmendjen, e ka taktik duket. Të kam mik, prandaj të them këtë, s'mundet sulmosh dot. Një njerëz që vjen nga brilantizmi i antidiktaturës. Ta thash, unë kam problem të mia me të, po s'ta le këtë, lutem. Shikoj, sigurisht të kam shumë xhan edhe të vlerësoj dhe falenderoj për çdo fjalë. Ty të rrojë Zoti ty, familjen tënde dhe dy djemtë të tu të mrekullueshëm. Okej. Okay. Dhe unë dua të vazhdoj me këtë gjë pra që sistemi politik në Shqipëri pra ka ndërtuar një mekanizëm të mbrapsht në karrierën dhe mënyrën si njerëzit ngjiten lart. Dhe kjo gjë pastaj i ka çuar pjesë më të madhe të atyre njerëzve të cilët e kanë kërkuar karrierën në ligj shkelje. Tani ka dy gjëra që unë dua t'i them këtu shpejt e shpejt, në balancën e gjërave. Pra nuk është Saljani i vetmi që e ka ngjitur. Pra po thua është viktimë e modelit politik që kanë partitë. Është viktimë vetvetes e ambicies tij për të mbritur shpejt dhe pa gabime. Pra nuk e shikon viktimë të sistemit të drejtësisë apo jo? Jo, jo. Se është quajtur viktimë nga opozita, quhet viktimë e drejtësisë. Kjo është simptom e postkomunizmit në Shqipëri që vazhdon me mentalitet komunist në Shqipëri, ku çdo njeri i cili përballet me vendime gjykate, pastaj e konsideron vetveten të përndjekur politike kështu me radhë. Është simptom që ne nuk po dalim dot nga komunizmi. Para 3 ditëve për shembull i ka shkuar FBI-a kryetarit të Bashkisë së Njujorkut. Po, ishin akuzat për mitmarrje, për konspiracion me fuqit huaja, për favoritizëm, për lidhje me krimin organizuar. Një lumë me akuzat. Dhe një lumë me akuzat dhe ai zotnia atje nuk pati nevojë që të thriste aleancë politike, as të partisë që e ka kandiduar, as të kongresmenëve, as senatorëve.
Biri i avokatët, pra në përgjithësi, në vendet e pjekura demokratike, që ne nuk jemi, dhe unë nuk e pretendoj këtë gjë, çdo njeri përballet vetë drejt për drejt me drejtsinë nëpërmjet avokatëve. Por shikoni ku kemi përfunduar tani. Jemi në një realitet ku opozita po kërkon heronjë dhe nuk po përpiqet të ndërtojë mekanizma të cilat sjellin lider. Po ka liderin, zoti Berisha. Apo thua lider, lider të rinjë? Si, jo, më ka dy. Lider si koncept. Ka dhe Bashën. Lider si koncept. Ka refuzuar takimin me Bashën. Lider... Ka refuzuar të jetë në listën e deputetve, zotria që shikoni këtu. 2017. Ka thonë nuk du të bëhem deputet shu, se e dua deputetin si dua unë. Ore, putu njerë deputet. Mirë, atëherë ndoshta ka refuzuar dhe zotin Rama, se ishte bashkëqeverisje për pak. Edhe jo, ka shikoj 2017 apo jo. Galdini ka dy merita. Ti ja njoh unë. Dalzocit një, që është më e fundit, teoria e tij. Po, teori shumë interesante. Mund ta gacmoni kryeministin deri atje ku shkon. Se jam dhe unë këtu nga Përmeti, pavarësisht se jam lindur në Vlorë. Ë? Ky është Galdini. Ja, më lidhën në Lushnjë. Në Lushnjë? Po, se cili kongresi i Lushnjës nuk ka bërë kryeqytet. Secili flasi për të veten. Jo, jo, të lutem. Harbur. Harbur ke konflikt interesi, jeni nga një njëta prefektur. Patjetër. Gjirokastër. Na ndajnë disa marrë. Jo, ju menduat se pa qëllim unë thashë që nuk mund të ulem unë aty? Pse se do më duhet bëje koka majtas djathës, unë jam lavjers. Atëherë zgjodha që t'ju kem krahun e djathtë. Ju jeni djemtë e këtij vendi që do merrni vendin. Nuk mundet të bëjmë Republikën e prokurorëve. Saljani është aty. Si më të shkoj sonte në burg? Trënditje familjare, trënditje psikike, pse ka bërë një gabim ai. Okej, okay, ai desha shkon në burg vet. Personalisht do unë ndjej shumë keqardhje, e kam shumë vërsim. Derisa ai shkon në burg vet, është gabimi i gjithë grupit Partisë Demokratike, gjysma e grupit thotë Samir se na lirohet vendi në Elbasan. Ja këtë do të thotë Galdini, por nuk e thotë se është akademik. Ky është problemi. Jo, nuk e them unë. Unë them që është viktimë edhe luftës së brendshme PD, po thua. 100%. Unë madje kam një teori tjetër, unë kam teorinë që Gazmendi po e mbështet nga para që tani Ervini. Ja fus nga mbrapa. Jo, që tani Ervini ta mbështes nga mbrapa, nga fieri pra. Ervini po forcon pozitat. Ata po mbështesin njëri tjetrin. Domethënë është ai që thotë Gjuzi, pra, gaz 69, kujdes, është rreziku i madh gaz 69. Mirë, se s'kemi ligj me zotin Bardhi, se do të thotë nuk e kemi me Bardhin, kam me gaz 69 që keni poshtë. Jo, unë kam me koordinimin e qarkut të fierit, tani do jenë të dy bash, dy koordinator bash, dhe kanë mundësi të kombinohen njëri nga jashtë dhe nga brenda. Dhe mos u fut në sarkazmin e Përmetit se Sula. Jam gati të të sulë. Mua nuk më vjen keq për asnjëri që shkon në burg. Pse? Më vjen keq për ata njerëz të cilët e psojnë nga ata që çojnë në burg për atë deklaratën e depetit. Po jo, mua ta mund ngjisni profesor doktor të shkencave këtu. Po, po, më na i fut në burg, ç'është kjo? Prit pak se un jam aty që jam melodramatike. Mua nuk vjen keq për askënd në këtë botë. Domethënë ti je i gatshëm të shkosh edhe vetë në burg, ëh? Patjetër. Po të bëj krime, po të bëj shkelet ligjit, po bëj dëme ndaj tjerëve, patjetër me kënaqësi më të madhe. Shikoj çka ka më këtu Arbër. Shive çik këtu Arbër, sepse kam mund të mas kësaj mund t'ia duroj Galdinit të. Kjo është nga nëna ime, që 15 vjeç. Tha, kujdes, shkon në burg. Këto dy ata, s'lëviz do të më. Tani Galdin, njeriu edhe mund të gaboj, se është i ri. Edhe ne ça, japim këshill. Jep këshill prokuror, jep këshill gjyqtarja. Tre gjyqtar, 3-0, ajo vjen zor aty. E më mirë po shikoj 3-0 dhe një vendim i shkallës së parë që ishte gjithashtu. Edhe duhet të pritur vendimi i shkallës finale për ta marrë në burg djalin. Kaq. Ndoshta gjykata lart, po jo. Është frikë se të shkotë merr 8 mandate në Elbasan. Po, kjo është frika Ramës. Mbreti Rama i 8, kam thënë, ose mbreti i 8. Do marri 12 tani në fjerë bashkë me gazin, po... Po 12 i kam pasë në fjerë, neve, gjithmonë. Neve kemi... 6 ka pasur. Kush? Ndo shta me anë dhe 15. Partia socialiste ka gjithmonë 12 tani do e përmbysi... Po deja kishtë, pëse kishtë 9 ose 10? Nga 16 mandate, se unë jam ekspert i kësa. Po pra, po, PD-ja në fundit ka marrë mar 6 PD-ja dhe një e ka marrë LSI-ja. I ka marrë kur ishte i kandidat tjetër për të marrë partin demokratike, së kollog dasin, ndjesë pak. Jo, jo, atër ka qenë tjetër. Atëre ka pas 6 tani. E përfunduam këtë pikë. Ta përfundojmë edhe unë duhet të futemi pak edhe në çështje tjera. Pra mua s'vjen keq për askënd sepse burgu për burra është tek e fundit dhe këta tani po e kthejnë në opozitë. Ora, janë seriozisht të duan, tu fola po jetë të bësh akaun. Jo, valla, unë po flas seriozisht. Po ç'është kjo burgu? Pra, se burgu s'është për asnjë, po gjithsesi në fund dikë sin teorinë e kohën e diktatorëve që na futshin burg për një fjalë goje. Burgu për burra është tani agitacion e propagandës do të them. Shiko pak tani, një sekondë. Shtetin e Bedris pa ju do kthej. Jo, mërio, sepse opozita është kjo është opozita. Ora ju do keni probleme, se mos vu dot në burg, se jam 65 vjeç. Opozita politike. Mund të mashin shtëpi arrest. Opozita politike që kemi sot ne është opozita e burrave dhe heronjve, pra nuk është
një opozit e cila po shkon drejt një procesi për sosjeje dhe hapjeje dhe krijimit kushteve për elita të reja. Por është opozit që ke mbrojtë 97-ën. Çse si thua si unë? Çfarë bën? Bac. Nuk lihen kalamajt rrugëve të gjithë. Çse s'ia bën? Po prapë po sepse a se i ke dal 17 vjet, jo 17. 15 vjeç atje me xhaket të madhe, se atë xhaket s'kishin për ty. E i dole atje dhe kush ga të mos Ali Berisha në Partinë Demokratike, duhet të mbras më të parin, 16 vjeç. Por, a ishte Zoti Berisha minjohës në i Galdinit, pastaj vjen pyetja. E, kjo, pastaj atë diskutim. E, pra, se këtu është diskutimi. Por, duhet të kalojnë një tjetër pik. Okej, vetëm ta përmbyll pak si argument, pra, sepse tani duhet të bëj serioz argumentin. Se duhet të ndalë pak edhe të protesta e 6 shtatorit. Po, duhet të jem pak shumë edhe solemn në këtë gjë po them. Ne po vuajmë një smundje shumë thellë, sepse kemi një kryeministër i cili po shkon në një fuqi që është përtej normales, politikisht, institucionalisht, financiarisht, madje edhe me një superstrukturë oligarkike dhe kriminale, e cila po e mbështet atë masivisht. Merit e ti, apo dobësi e kundërshtarëve? Ai nuk ka asnjë merit, absolutisht asnjë merit, ai është përfitues një dobësie që ka opozita, sepse gjithmonë prirja në vende demokratike, të cilat nuk e lejojnë procesin që të zhvillohet, është se nëse një kryeministër ka përballë një ish kryeministër apo një ish president apo dy ish kryeministër, dy ish president, nuk ka përballë një opozit, por ka përballë ish qeverinë. Dhe moralisht, kryeministri ka një bast fuqie, nuk ka një bast vlerash. Dhe në momentin që opozita e kundërshton kryeministrin mbi bazën e fuqisë, sigurisht që ai që ka pushtetin vetëm do akumuloj më shumë fuqi dhe do e mposh dhe do e shkelë në këmbë. Por te oligarkët Galdini duke sigur edhe opozita nuk kërse është aq i mune, a? Po ju pra, se atë po them pra, sepse përderisa përballë kryeministrit është ish kryeministri dhe ish presidenti dhe ai tjetri ish kryeministri dhe ish presidenti tjetër. Kjo do të thotë që ata e kanë tavën e përbashkët dhe moralisht ata nuk kanë betejë morale përballë njëri tjetrit, kanë betejë fuqie. Dhe këtu në këtë betejë fuqie ai që ka pushtetin sigurisht që e mund atë tjetrin që është në opozitë. Këtë po them unë dhe këtu Edi Rama në rast se do ketë këtë lloj blok beton armeje, Sali Berishën dhe Ilir Metën përballë, Edi Rama do vazhdoj të fitojë me sukses çfarë do i qefi, sa herë do i qefi dhe vetëm do akumuloj më shumë fuqi. Gjuzi. Ja, kam pyetë për Iranin. Po që të flasim, po që është dhënë rasti Zotit Galdini në të paktën tre raste të udhëheq opozitë në Shqipëri. Po more, 20 parti politike në tavolinë ka pas zotria. Që flet këtu. Pse e ke lënë për gjys aksionin? Se nuk e kemi. Pse jo se e ka këtë. E nis aksionin dhe pastaj thot, "Allo të bëhet aksioni si themun, domethënë ka pikpamje diktatoriale." Shiko, vjen nga... Apo labi, dhe që... Jo, labi, jo, nuk është labi. Vjen nga përmeti, se ati është bërë përmeti. O përmeti, dhe në bërë. Dhe një loj doze e merë nga jo. Doze, do të marë. Gjuzi, te protesta e 6 shtatorit, do merë një pjesë dhe të kam djeku me shumë më mëndi, me lejo të ta bëj pyetit. Falenderoj. Ke shumë besim të Zoti Berisha. Është besim i cili bazohet e potenciali ti për të ardhë në qeveri, për të mundur Ramën, apo është besim thjesht sepse ti... A nja do të them drejtë, se ju e dini që unë flasë drejtëm. Pra ndaj të kaftuar. Për aqko sa Sali Berisha ka humbur djemët nga Galdini 15 vjeç, ka Azgan Haklaj 55 vjeç, e të Lulzim Basha 50 vjeç, për gjësi gjithmonë imbetet Baca sa është gjallë. Baca gjallë, është në kullë. Se ca e thonë një për balkonë, në kullaj. është rritë në kullë. Nuk e që i bënë ati. E ka thënë në mikë hodi, ne e malësorve, tha, posë në vrave kalin, nuk zbrezim në kali. Kushe kali, për dëja. A e mori vullën? A mund të hikë vulla? Po. Eliminimi i Saljanit është një kontorno brënda partijës demokratike. Eliminimi i të ndjerit Gerdi Bogdani është një tjetër kontorno brënda partijës demokratike. Të lutem. Gerdi u nda nga jeta në shkaqe natyrale. I thash, i ndrit shpirti. Kur të them këtë, kemi patur shumë mikë, se s'dua ta bëjmë batuta. Atëherë, Kujtim Gjuzi, Bamir Topi, edhe profesor doktor Mec Pahia, kanë qenë në Hotel Tirana rreth datës 7 gusht. Dhe Kujtim Gjuzi nuk është i zoti shumë, po të pak në këshillat Galdini Minje. Se në dy raste mi ka besuar fëmijët e vti. Në dy raste. Ka thonë, Gjuzi, unë do bëj një aksion, kam vetëm një merak.
Thashën kalamajt e mi, më arun të dyjnë kramore, që ato, ku ka njëri të afrotu? Galdin, është e vërtet? Pra, kur të beson tjetëri, trashgjimtarët e ti, ka besim absolut, po, te, kauza, te kauza që u dheqë. Ju pytët për Berishën, po. Në e përsëris, nëse Sali Berisha e merë një gjë seriosisht, duhet nga lojë Saljani më shkojnë burkë, të arrethoj me deputet brënda, shkojnë dhe unë atje. Te përgonë. Da të është po ti që bonë, një 100 kile burun duhet në brasë që jërë, jo, pasaj të kalohë të mundë. Tash më është drejtë trupës. Jo, asë njërë së është vonë, kur së është vonë, pse nuk do të ndërtojmë shtetin prokurorëve, i bëjë dhe ftesë kryeministrit, nesër do marrësh akuzë vetë, si pas Amerikanëve që përfaqëson në herë Galdini, e keje gjatësin 70 vjetës. E ke 70 vjetës, si pas studimeve Amerikane. Po pas 70 vjetës i kam thënë Urami Zalis drejt për drejt. Qëfar do bësh, ku do i lesh djemët e tuj? A i ndryshoj emrat. Po si do të ndryshoj emrin Zaus, apo ati se ka djali ma se në kujtohet në këtë moment. Pra ndaj, ne jemi prinder, kryeminister, o mret i tet, e të vini tret. Ju duhet keni kujdes. Nuk bët qa ka as me bektashizmin, as me kujtim Gjuzin. Do kalojmë, do kalojmë. Se ne kemi simbolin e kush do kalojmë të bektashizmin. Do kalojmë të bektashizmin. Gjuzi, mos më digj, mos më digj temën. Stiga. Mos më digj temën. Do marrësh pjesë te protesta datës 6? Ta dhash përgjigjen. Nëse ka një thirrje, sinqerisht thirrje, për të rrëzuar regjimin, se sot është regjim. Arrestimi i deputetit është regjim. Nëse ka thirrje për të rrëzuar regjimin 2017, i kemi thënë bashës, bashkë do të rrëzojmë, dhe i vetëmi kryetar subjekti politik në orën 2 natës, kur doli bashkë nga takimi me Ramën, a i kishtë e emrin kujtim Gjozi. Pse, i kishtë dhënë fjallën, që do pastroj qadrën dhe i minutë të funit. Pastaj më vendosim kandidat për kryetar bashkje, ca thot Arjan Galdine, ca Zhabulan, thot. Po, qovë se do bashkë Zhabulanët, me gaz 69, që këtu përfundon. Në më Galdine. Por, pse qesh? Po Tirana pra kryë qytet, dhe kam linë dushën, do më thonë falimderit, se duhet me të ditë dy herë të si për nderë, se lushën e ka bërë kryë qytet në Tiranësit, si që e kemi trasë në vetëm rakipim ne. Jo, jo. Po si më imi rëzokit gjithë të mu, me Belin Këllice, me atë tjetërën, me Juride, me gjithë zbogën këta, e boka vetëm një. Jo, mo, jo, zbogën vetëm a i që pi rakipi nga mjesit dhe mjesin tjetër, shukujim. Bën a i që pi uj. Si që pitë doktor Berisha, nga mjesin, mjesin tjetër, ka menin e freskët. Por, nuk e ka mendu Berisha që ja bënë i dirama këta, se e ka qëjtë intelektual, profesor, ka të nëmësim piktur, në konservator, dhe janë gjëra që këto, në një profesor doktor, si që është Sali Berisha, apo Arjan Galdini, këto i shofin gjërat nga anë akademike, këto nuk e dinë, se qërë bëtë gjungla të tim gjuzi. Nese, dhe ashtë naiv, zoti Berisha nuk është gjuzi. Po kur kalon 75-at, fillon një loj dopsije, vetë, psikologjike, fillon... Duhet ta kaloj postin e kryetarit, ta lëshoj, apo jo, si pas të je? Për mua? Po. E para Sali Berisha nuk është kryetari Partisë Demokratike. Është në listën 29, grupi ri themelimi, të cilit janë të gjithë të barabartë. Së përfasim ligjërisht, flasim në teren, në realitet njëzit dhe njojnë. Unë njo shtetën së drejtë zotri. Unë për ne e më kretari Partisë Konservatore, më. Se një shtetë... Pra ti fletë ligjërisht nuk është kretari. Të kujtojtë sa herë thënë që është këj kretari Partisë Konservatore, apë sështë, erë dhe në Amerikanë në tavullinë. Madhja ka patur disa lëvizje gjemë quajtur Partisë Konservatore. E panë lëvizje, e panë me gjithë meqot, edhe o meqo, meqo, edhe o gjirokastra, gjirokastra, e Vagnelakis, se më thetash, e pesi i qovët gjithë, njëri mas i thash, e, mos nga të ramë mu se i shkurë të rëshëku, jem diplomë që për teje, e kena dhe shpinë avrë, palatët avrë, palatët e vjetra. Rëjë dëllale fërtë, se s'dijet se që notë tuk e rrugica jo notën, do thush kjo presion, jo, mos me hy në zonën time të repsisë, se unë aty jam që nërmbroqësi, kam skuadrën, normalisht kam dhe portirën. Por, duat kaloj një tjetër pikë, zje parlamentare... Pra, nuk mund t'jem të protesta, se protesta është individuale, le ta bëj Berisha vetëm. Po, nuk do jesh. Po si më mund t'jem, edhe Fatmir Mediu së shkonë atje. Po. Se janë zënë për qështën e listat, se thotë, ta bëjën këshu, dilni ju të partive, thotë, konkuroni mërë një votat e pëtës. Po si mund t'jem marë votat e pëtës, unë Arjan Galdini, ku njësë kemi qenë, asë një minutë zvëns ministra, ministra, kryetar bashkije, apo jo. Si mund t'jem marë në të votat? Ma dhe administratën t'i munjerë, se administratën partia demokratike ka marë në marveshtje politike, 1991-shin, se erdi këtu ambasadori Hulcën, dhe thanë qofë se ju se lëqoni, tha Fatosnano, shkon burgë. Po, nuk e lëqoj, tha Fatosnano, shkon burgë. Tani, duha të ndrojmë pak temën, futemi të terreni i zjeve 2025. Galdini,
i kam patur të ftuar të gjithë drejtuesit e partive të reja, edhe partive të vogla, lapaj... Se partive të vogla? Parlamentare, jo parlamentare. Të reja, qështu? Thash. Të reja, sepse nuk... Edhe të vogla, kush e vogla? Kaldino e vogla? Jo, disa tja nuk ka kandiduar. Pyme 6.000 vota kur ja vjedhin. Jo, po them... Po mos të ja vjedhin qa bëdy? Të vogla ato që nuk ka kandiduar. Kujtim Gjuzi merë 4.600 vota kur ja vjedhin. Kusha vjedhin 55.000. E kisha për të tjera. Jo, të tjera janë ke grupimi jonë. Që nuk kanë kandiduar ende. Përzihet 2025-ës, si do organizojni, në të cili koalicion do merë një pies, apo do jeni vetëm, pra cila do jetë, po themi, strategia juaj që të maksimizoni votat 2025? Shiko, pikës pari ne qërë kemi lindur në strukturën tonë si lëvizje e re, pra nga 24 tetori 2020 dheri sot, kemi qenë një parti e cila ka vuajtur tre problematika kryesore. Ka qenë e mohuar, e ndaluar, e blokuar, e censuruar totalisht mediatikisht nga çdo media. Kemi qenë të ndaluar, të blokuar, të censuruar politikisht nga partitë kryesore relevante. Dhe e treta, kemi qenë e vetmja parti që edhe ato partitë reja, të cilat flasin për bashkim të rinjsh, flasin për komponent të rinj politik, të vetmi në emër që nuk zënë kur ngoj është emër Arjen Gardini dhe Lëvizje Sre, ku flasin për mundësi potenciale bashkimi. Përsa? Ata e dinë ata. Pra, unë mendoj dhe besoj se kjo të regodhe dëshmon një gjë shumë thjesht, që në Shqipëri tava është e kryer. Unë mendoj dhe besoj që në Shqipëri të rinjt dhe të vjetrit janë pjesët kjithës plojë. Çdo parti e re e cila është për ditë, për natë, mëngjes, drek, dark, në studio televizive, për mua është produkt i regjimit. I shërben nevojës regjimit për kolorit dhe nevojës regjimit për konfuzion për votat e qytetarëve cilët kërkojnë ndryshim. Jam i bindur 100% që edhe ata vetë e kanë ndjesin që i vetmi realitet politik i cili ekziston pavarësisht regjimit, përtej regjimit, pa patur nevojë dhe pa simbioz apo pa bashkëpunim me asnjë nga komponentët e regjimit, është Arjen Gardini dhe Lëvizje e Re. Dhe për këtë arsye, për mua është ende herët për të folur për koalicione, për marrëveshje, për alianca, për sa kohë ata nuk na e kanë dhënë njohjen. Pra, është e pa drejtë për ne dhe për integritetin tonë dhe për identitetin tonë që të shkojmë në mundësi bashkëpunim me palë të cilat refuzojnë të na njohin, refuzojnë të na konsiderojnë, refuzojnë të na përmendin. Dhe kjo do të thotë që ne ulemi në tryez me këdo, vetëm në momentin që palët bien dakord që integriteti dhe ekzistenca e gjithë secilës duhet respektuar plotësisht. Apo jo? Tani, korrekte. Kjo është e para. Pra, pa vendosur rolin ton dhe pozicionin ton të qartë, identikitin ton dhe identifikimin ton të qartë, ne nuk marrim konsiderat askënd. Kam dëgjuar palë politike, të reja dhe të vjetra, të reja fringofare, të reja në potencialitet e kështu me radhë. Dhe kur flasi për bashkim, përmendin çdo emër, përmendin çdo faktor politik, përveç Lëvizjes Së Re dhe Arjen Gardinit. Në vitin 2021, ne morëm pjesë në zgjedhje dhe kishim vetëm këtë instrument, një celular dhe një faqe Facebooku. Dhe morëm 4.000 vota të paktën që na i lanë në kuti. Nga dëshmitë që ka dhënë Artan Hoxha, gazetari investigativ, nga pranimi që ka bërë vetë Edi Rama dhe Taulant Balla, vetëm në Elbasan, bëhet fjalë për mbi 6.500 vota, të cilat kanë numrin 8, numrin 8 të Lëvizjes Së Re, praktikisht një mandat deputeti. Nga të dhënat e KQZ-s, nga 18.000 votat pa vlefshme në Tiranë, 14.000 kanë numrin 8. Tani, ti e gazetar, kujtimi është politikan dhe ne e dim shumë që fleta e votimit e ka të pa mundur që të ngatrohet tek numri i partisë. Mund të ngatrohet tek numri i kandidatëve, por tek numri i partisë e ka të pa mundur shumë e qartë. Dhe përta përmbledhur, partit e vogla gjithmonë janë mbledhur. Një fjali, një fjali, një fjali, një fjali. Parti parlamentare? Parti parlamentare, po, Galdimi nuk ka që parlamentare, pra ndaj. Jo parlamentare, pra, partit e tjere. Dhe Galdini nuk ka qenë parlamentare për përgjithësi totale të Arjan Galdinit, se nuk ka pranuar të hyjë në listë të mbasha.
është drejtë e tij, s'do ka skadashur brigon. Jo, është drejtë e tij, është drejtë e subjektit që e fiton Galdinin gjykatën e Tiranës. Po, po, por nuk është e Galdinit partia. E ti flas për partinë. Pasi kujtim juzit si koncept, sepse do të jap një përgjigje të plot për këtë. Që do të thotë që gjasat, por Arjan Galdini dhe Lëvizje Ere dhe asnjë parti faktikisht përveç PS, PD, PL nuk kanë mundësi të kenë komisioner dhe numërus. Është vërtet. Pra gjasa që Arjan Galdini apo Lëre apo Kujtim Gjuzi të shtojnë në një shenjë me lapsa në përduar. Është zero. Është zero. Po shpresojmë që numërimi elektronik tashmë po, të jetë pra, zgjidhja. E varet pra, se ku vendoset pra, folderi. Pra kur shtohet ajo shenja që e nxjerr të pavlefshme votën, nuk e kam shtuar unë. Pra i numri 8 ka qenë vot. Ajo shenja shtes. Kush e ka bër? Apo jo. Tani e thën kjo, në qoftë se neve kemi këtë lloj rezultati dhe këtë lloj realiteti me një celular, ma një faqe Facebook, ta them ke numëratorin si ekonomist. Po. E the ide, po, më kanë vjedhur votat. Okej. Okay, edhe jo aq. E kam tjetër kund prap. Po me katër herë. Problemi është që rilevanca shkon Galdini. Rilevanca është për shumë, partia nis maturim. Po. Ka patur, Shqipëria bëhet. Jo, po them në 2021-in, ka patur gjithë hirin, favorin dhe mediatizimin absolut. Madje Endri Shabani dhe Adriatik Lapa janë në çdo studio më shumë se sa Berisha dhe Rama. Jo, më shumë. Por më shumë sepse i ke çdo natë. Më shumë. Jo, më shumë është shumë. Më shumë se duhet të marrin votat Ramës. Endri Shabani ka prezencë. Endri Shabani dhe Adriatik Lapa janë ke çukur gatuan, çukur gatuan pa i dhashë dhe Kërnaçka. Teta, po prit më ta marrë. Më sa kom më marrë, po doli më burt votën. Po jo më burt se 16000 vota merrti me statistikë. Të lutem. 16000 vota bërim mandat, bërim rast, s'ta kuptoj njerëzit. Vetëm më lejo ta përmbush si ide. Po mora minutazh më shumë. S'ka problem. Tani e ka gjuzi. Pastaj ja vetëm ta mbaroj pra. Pra e kanë të gjithë hirin mediatik dhe favorin mediatik, janë po të marrësh telekomandën në dorë. Po e ti bëra reklam tani së duhet. S'ka problem, s'ka problem ti përmend emrat pra. Po si ekonomistës, për ne te marketingu ka bën. Më lëmër ta mbaroj një ditë. Pra na ke vetëm me celular. Është mirë ta bën gjithë marrin. Shumë mirë. Ç'u duhet me ta fut thurjen këtu? Po. Na s'ka problem. Shikoj, na fut edhe atë bashkë ato që s'kan marr pjesë fare në zgjedhje. Po ne durojmë të Shqipëria bëhet të lutem. Shqipëria ka 112 vjet shtet tim këtu Shqipëria. Kujtim, do të mbyll një ide dhe pastaj flasim. Pra, ideja është kjo, kanë të gjithë hirin dhe favorin mediatik. E nisin në mëngjes tek Teto Tefta që gatuan qoftë edhe Kërnacka dhe mbarojnë tek emisionet për ndërzimin e dhive. Ai që refuzohet ja nga tani. Nga studiot ku flitet për Palestinën tek studiot ku flitet për veshjet e femrave të showbizit. Pra nga studiot ku flitet për gjeopolitikën tek studiot ku flitet për kozmologjinë apo jo. Po jo, një sekond sepse në qoftë se flasim pra për rilevancë, unë nuk e di si e përzgjedhin mediat rilevancën e dikujt. Si e përzgjedhin mediat? Galdin se ti e refuzon mediat, prandaj. Po jo mos kam refuzuar asgjë. Po, ke refuzuar. Po tani ja ta thotë. Them kanalet televizive që të kanë thënë në emisione artistike dhe i ke refuzuar? Ti them me emra po desha. Ka as shiftes nuk kanë pasur. Po le tani. Absolutisht. Top Channel-i ka refuzuar dy raste. Asnjëherë. Si? Asnjëherë. Mos e do them emrin e moderatorit pastaj. Se kemi nuk e kemi këtë debat. Jo, mos tan kohë ka shumë për media tani. Po këtu jemi ta kalojmë pas rregjuse. Po majtas edhe apo jemi pra, dy. Nuk do merrni një pjesë në parti që nuk i respektojnë në koalicione. Ideja është këtu pra. Pra neve kemi vendosur atë që quhet target puna jon. Ne kemi vendosur që ose do të jemi korrekt të gjithë me njëri tjetrin, do respektojmë identitetin e njëri tjetrit. Pra pse unë i përmend emrat? Sepse unë nuk kam problem të përmend emra dhe jam i gatshëm për sfidë publike me këdo. Por nëse duhet flasim për bashkëpunim, neve do të jemi në një terren të ndershëm bashkëpunimi. Pra jo mohues në njëri tjetrit. Çfarë koalicioni dhe aleancë mund të kërkojmë ne ose mund të pranojmë ne ose mund të tentojmë dhe provojmë të bëjmë ne kur palët nuk e përmendin emrin tonë dhe nuk e njohin ekzistencën tonë. Në këtë moment ne vendihemi të vetmit që jemi përballë regjimit dhe ndihemi të dënuar për qenë në korsin ton dhe në përballjen ton. Po, kështu si jemi. Gjuzi, ku do jeni në 2025-ën? Do jeni do të kthehemi çik Galdini e kërkon në autostradë të ketë korsin e sigurisë. Gjë që ka vështirësi. Ka shumë të drejtë në çështjen e maturimit të votës, po ne nuk duhet harrojmë që si jemi antar të BE-s, pra ne nuk jemi Danimark që të votojmë me laps. Kjo ihu e para. E dyta, është e vërtetë që janë 83.250 vota gabim njerëzor, jo? Statistika thot 11.500 deri 12.500 është gabimi njerëzor kur shkon 1.700.000 votues. Në këtë rast janë 71.500 sa vota, të cilat ndahen këtë formë. 10 deri 11.000 Galdini shkon edhe këtë 18.000 ky nisma. Shkon.
Ai tjetri, ai merë vot Parti Socialisme, nuk më intereson fare. Kush, Qori apo Lapaj? Ai, që e thonë, organizata marxiste. Kurse Lapaj nuk ka hynë zgjedhje. Dhe Lapaj një, nuk e kam të sigurt këtë, që e thonë, Qorin, po e kam shumë sigurt që Shabani normalisht do të largoj dhe Ramën nga pushteti. Pse do të bëj variantin Erjon Velia kundër Fatos Nanës, ndërkohë që i jep te Galdini mbështetje të madhe. Çfarë mbështetje ka dhënë Galdini apo jo? O Galdini thashëm, ç'a bën ora? Më tha, "Mu duhet e hapim se është kryeministri." Ok, e drejta jote. Ke dal zoca. Dalim tani se çfarë do bëj Partia Kombëtare Konservatore? Ne e kemi bër. Kur Berisha zgjodhi të bëj koalicion me Ilir Metën, edhe pas Ilir Meta i futi grushtin në Shkodër me Tadiçin dhe Edi Ramën me 1 prill të vitit 2013, ne i thamë, "Ej, doktor, kujdes, s'ke vul, po ka vul Partia Republikane." Ka vul partia PDU, ka vul partia, që i thonë atyune, demokristianët, kanë bilës 2-3 vula demokristianët. Ka vul partia konservatore, të më thonë, ne vetë ofrohemi, merë mërë vullën fare, kanë thonë, se së më duhet vullë mu, mu më duhet opozita të mos lejoj opozitën që shkoj drejtë regjimit. Po, me kë do jeni, atyre, Gjuzi? Ne qëfar bëmë, bëjë subind, subind, humi ato që i thonë, 50 bashki, i humbi. Atyre, që bëmë ne? 56 bashkë. Po 56. Ore, djali bën gabim. Ta zemë se Lulzim Basha bën gabim. Pse djali imë s'bën gabim, thotë. A është në vitin e tretë universitet për drejtësi. Unë shpresoj që ai kurt mos gaboj këtë drejtësia. Kur? Bile si bëj ftesa dhe kështu, publike. Mos gabot dhe drejtësia kur dalësht nesër. Se është gjuna tjetëri. Më mirë 100 kriminel jashtë burgut, se sa një i pafajshëm burg. Kjo është postulat amerikan, ata kanë ndërtuar shtetin e demokracisë. Me kë jemi ne? Ne kemi harkun opozitar euroatlantik. Pra me Zotin Basha. Kur unë kam nxjerë euroatlantizmin si teori, 6 vite më parë, gjysma gazetarve qeshin. E thanë, këta janë deputet të Landfieldit. Si mërë Landfield, unë jam listën e PD-s. Si Landfield, unë së të letë gabosh, se është institucion, pra, nuk pra nuk lërgosh nga institucion. Që ta kuptojmë njerëzit më konkretisht, do jeni me Zotin Basha. Ne me Zotin Basha, do jeni ne ju. Ne po punoj me Zotin Basha, që ta uli në tonin. Ky është lajmë. Anti Berish. Ore, Berisha 80 vjeç. Ky është lajmë që Zotin Basha do jetë me ju në zgjedhje. Po. Pa tjetër se s'ka buçkoj, se s'ka vull tani. Ha, si të bërsh tani, shiko si duhet vulla. Shiko si duhet Galdini tani, ha, ku të shoj. Se, e nga cmoj Galdini, ma. Me 18, ja me ata themun, me 18 tetor të vitit 2018. Galdini se pranon të bashkë. Po lejme se pranon. Joja ka thënë sy, 1, 2, 3, 4, nëse si bën këto ka thënë, unë jam koti ke kjo tavolinë dhe u që iku, e la tavolinë për qësë. Kjo tria. Në prane e themun 3 raste ke pas shancit. Mirë po, i riur si veri u themi në Tironcit. Në zita, me ka dalë mërë dhe Lala Fort Qerketi, me ka dalë, uar janë, hajde mërë këtë qadra herë se ti do të bosh deputet, do më zëvënsosh dhe mu. Po i ko gjuhë se nuk bosh deputet, kur ti më tha mu me këto parime që keti, se kjo puna i dute, qas pëtha? Uar janë, po më di gjo më herë një herë, se jam qikë me i madhë. Kur unë bërë deputet, pësaj, i thash, hajde qikë e kjo takimi partive politike u dhijë, jërë të shofëm. Ishte kështu Galdinoja. Po erdhi apo jo? Erdhi. Erdhi edhe si ta jo pushtet. Erdhi dhe di çaj bëra unë. Me që janë koj për minutazhin televiziv, të gjithëve unë atje të le vetëm 4 minuta, profesor doktorve 7. Normalisht që kishe 7 minuta, i thash ke 7 minuta. Jo, më tha mos më ndalin. I thash sa do, sa dua unë, jo sa duash ti, jo. Minut 11, ama 13 minuta ka qenë live, drejt për drejt, nga tryeza, trapezi partive politike që kërkonin ndryshimin e kodit zgjedhor, që kodit mos vidhet. Pra, shtet i së drejtës për mes votës së lirë, barazis së votës të zgjedhjeve pra, të lira koalicioni të parabarta. I partive. Më falë, barova. Po. Nuk ka zgjedhje të ndershme. Ku e di ti se sa i ndershëm jam unë me Galdinin? Po ti ishim ndershëm shumë ne, ne si ishim politikan. Procesi është i ndershëm. Ishim gazetar. Flasim për procesin. Gjithon. Procesi po. Mbyt tani. Gjuzi, pra do jeni me Zotin Basha. Ka... Jo, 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 jo. Ha, ja, ja. Edhe me partitë të tjera, po jo? Jo, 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 jo. Zoti Basha, Zoti Basha është përzgjedhur. Atëhere, Zoti Basha është përzgjedhur nga ne nën bashkëbisedimin tonë, në tavolinën e parë me presidentin profesor doktor Bamir Topi dhe avokatin e madhë Ngjela, ku thamë, një katolik e do kujtim Gjuzi në krye të trapezit atje, se s'bën,
Galdini e di, në qofë se të futëm unë në protokoll, se si është protokolli kur ullit tavolina. Galdini e di. E këshim bu Galdini në fund fare. Mirë për që për Galdini? Galdini ka agjente vetë. Se s'kemi shumë kohë. Erdi pa emri në fund, ati iku, unë një të marë atë që a i thonë, të Galdini të njita lartë. Me demek që ti thonë dhe agjenti për herë dytë që është lartë, nuk është këtu. Pra dhe kjo koalicion. E mbaroj. Kjo koalicion ka zgjedhur koordinator kryesor Azgan Haklajn dhe si zëvëndës presidente qëjmë nëse, të ashe qëjmë i qikë bashkën si presidente, panëvërsisht të e mori Ilir Meta, presidence, atë kryeministrie, kryekuvënde, që asë i mori gjitha, edhe ne kemi presidentin tonë në gjatët. Për momentin, ne president atje, nuk kemi Bamir Topin, jo, ja kam thonë, nëse kryesh lajmi, që zoti president, Basha, do... kemi avokat Zef Shtjefnin atje. Po, e kam pra, pasur... kemi tre figura. E kisha dje tëftuar Shtjefnin. Lulzim Basha një. Zef Shtjefti, dy avokat, deputet i legislaturës. Si përmarës, po. Bravo. Jo, është, jo, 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 jo. Është dhe si përmarës, po. Është tjetër a i cipi. Po. Dhe interlokutori kryesor ka emrin Azgan Haklaj. Unë që them tani? Sali Berisha duhet i fali djenë plan prishës, mos të majmi natë edhe me kujtim gjuzim se shkove din parlament. A e ke pranu që bërë gabim, po. Pra do të thotë që djali kishtë drejtë. Nuk jemi deputet e landfillit ose korporata. Pse ngatrohet dikush atje edhe femër të gjithë deputet të korporatës. Jo more, po institucionet, po vetingun, prit, po reformën drejtësi. Gjusë në s'kemi shumë kohë, ekonomi kohë. Kalojnë pak, jemi në 10 minutat e fundit, shteti Bektashi. Do të thonë kompjuter si Bektashi mund të shë apo? Se nga të nga janë Bektashi. Mendimi jo cili është. Shiko, unë e di që Bektashi janë dhe Hitajt. Po, jemi. Në regull, jam i sakt. Po. Edhe Galdini gjysmën e Damarit e ka Bektashi. E me të fraslive e ka po lehe se s'do të thotë se. Dako. I duket se po i rritet mundja shumë. Po do t'i themin e që fraslit janë truri i lëvizjes kombëtare shqiptare për shtetë më vete. Në vetësia Shqipërisë, është kjo pra, flamuri, ku që zi, ky që t'ka mardu me simbol të sotë studio. Po pse t'ka mardu me simbol të ati? Mbi këtë simbol nuk mundu vendosës shtetë tjetër, dhe këtu ishte një tjetër deklarat e jona, e partijës kombëtare konservatore. Mbreti Edvini i tetë e shikon. Po pse i thua i tetë, nuk i thua i parë, i dytë? Do të temo, se i shtati është dinastia me të zogë. A i thotë që unë jam njipja me të zogut, i bje që është mbreti tetë. Ja, se ka thëmë të, po, nëjse. Nuk e di ti, a do me të tregu apo do? Jo, mos ma tregu, e di historinë. A do lajmë ti, e di historinë. E di ku do dalësh, po, le. Jo, mos ka nevoj me dalë fare. Edvin Rama, ka gjithë të drejten e Zotit, në 104 votat, thotë, unë du si Loris Kastriota në brinë italiane, unë du si Prince Lega i parë, referendum, kusht marim mbretrinë. Nëse e këthen mbretri, ku ti më gjusë ishtë në regullë, pëse as kusht nuk vjellë, se mbreti nuk vjellë, se jepet taks 1% për mbretin. Pra ti më thoi që të bëhet mbret? Atër po, kush interesi këtu imi? Interesi është se zonja e ti është Bektashiane, jam pyetur për Bektashit. Po. Le të bëj bankën, komuniteti Bektashian, okay? Sovran, ka bankën e vetë. Këtu janë dakordën e ty me atë që më theti mu, e ke paka të urdrin e Maltës. Këtu po, po jo shteti. Po. Shteti ka vetëm një simbol. Ndjesë shumë pak, kështë duke folur, duhet lidhemi me njerë dhe këthe me Galdinin, duke folur Ledo Bravo, avokati i Zoti Saljani. Lidhemi me njerë. Bervin Saljani, si që patë dhe vetë, erdi, na u komunikua procedura për njoftimin për ekzekutim vullnetar, procedura detyrueshme nga ligji për ekzekutim e vendimeve penale. Në shkruam gjithë për zverbalet, patëm një sjellje krejtësisht korrekte nga drejtuesit e policisë dhe nga oficerët përkatës që kryen procedurën. Duhet kemi qartë që pavarësisht se kjo është një vendimarrje krejtësisht politike, Zoti Saljani e ekzekutoi atë vullnetarisht dhe u nis drejt të burgut që i ka caktuar regjimi që është burgu i Fierit. Do shoqërohet çmbrëmjen e sotme drejt Fierit? Çmbrëmjen e sotme dhe iki direkt në drejtim Fierit. I truhet klienti juaj ndonjë përplasje me burgosët e tjerë, ish zyrtar të Partisë Socialiste, ku shpeshherë Zoti Saljani ka denoncuar ato për abuzime të dyshuara të shumta gjatë kohëve të fundit? Nuk ka asnjë problematik të tillë, paktën nga informacionet që ne kemi. Gjithsesi kjo është detyrë e shtetit, nuk është detyrë e Zotit Saljani që të shpangë për plasit që mund të jetë në përpushe. Gjithësi nuk është ky problemi Zotit Saljani, problemi është ajo që ne kemi që ditë në djeshme që e themi, që jemi në kushtet një vendimare haptazi politike që u ekzekutua sot, pavarësisht saj u ekzekutua sot vullnetarisht në Zotit Saljani. Faleminderit.
Mirë, rikthehemi përsëri në studio, jemi duke folur edhe në minutat e fundit për shtetin Bektashi, një tjetër tezë, por që do jetë më shumë në, si tha Zoti Rama, nuk do gëzojnë të drejtat e një shteti, por të një ambasade. Dhe kjo ishte pas deklaratës së fort dhe pas të gjithë të tjerëve pas nesh, që thonë, në asnjë mënyrë Rama të rihiqet, kjo kam thënë një herë tjetër, Rama është inteligent në herë për dorë, për keq, duket që reagoi dhe nuk ka shtet Bektashi, ka vetëm një flamur kuqëzi. Tani, vim të rasti tjetër, bankën mund të bëjë. Çdo komunitet këtu, jo çdo komunitet për momentin, nëse merë një votim në parlament, si kurse ka marë komuniteti katolik, kisha katolike, me 104 vota, 105 vota, ati ka drejt këtë bankë. A mund të ja kontrolloj bankën, banka kombëtare e Shqipërisë? Po. Po jo t'i japi ajo licencën. Si kurse ne për shembull na kontrollon FMN-ja, apo jo, për borxhet që na jep. Në rastin e borxhit. Dhe nëse do më lejosh një koment për çështjen e avokatit, mund të them se këta avokatët po më duken gjithë kopje e Max Haxhis. Që do thotë se jo të gjithë e njohin Max Haxhin. Që do thotë që është kryetari i avokatëve dhomës avokatis për gati 27 vitesh. Po, ka qenë dhe dikur ish krye prokuror, mos gaboj. Po tani s'du ti them këto se ka qenë ish krye prokurori i doktorit Cako. Po. Se kështu quhet, po i tham shteti do doktorit. Shteti regjimi Edi Ramës. Po, po ku qëndron Thelbi? Ku e ke shqetësimin? Thelbi në kam që aty avokatit për mendimin tim nuk i lejo të bëjë deklaratë politike dhe të thotë është i burgosur politik. Sepse ai ka zgjedhur vet Ervin Saljani të shkojë në burg. Po të isha unë kryetari i opozitës, lideri i opozitës, që më thani herë do bëhet ky i riu lideri i opozitës, mund bëhem unë me 6000 vota mund bëhem unë lideri i opozitës. Ose pretendoj që kanë vjedh 50000, mund bësh. Jo, kur? Pa. Po ti sa unë do thoshe, ti do marrësh mu deputetët me zore? Kush je ti, Edi Rama? Unë jam Kudim Gjuzi, përballë te kryeministria. Ta shohim, ta heq ministrin më në datën 12 mars as ta heq. Ta heq Fatmir Xhafun ku e ke? Edo, 14 tetore do Fatmir Xhafën tete i qerek me mesajin e Gjuzit. Apo jo, të kujtojt? Do në tjetër, Zoti Arbër? Në regull jemi, Galdini, shteti Bektashi, jemi në mbyllje. Kjo është një tem ekstremisht serioze. Urdri. Është një tem ekstremisht serioze. Dhe unë duhet të tem disa mendime për këtë gjë, sepse unë kam pikpyetjet e mija, të cilat burojnë më së pari njëherë nga fakti që unë e pëlqej shumë si ide. Më duket një ide romantike, idilike dhe me të vërtet të jetë interesante. Ndryshe nga debati i cili është ndezur në Shqipëri, unë vetë jam simpatizant i konceptit të dhënjes dritë dhe fuqi të komunitetit Bektashi në Shqipëri. Por, pikpyetjet që unë ngrej janë pse u ndoq kjo strategji që një ide kaq e bukur dhe idilike të prezantoj krejt paprit mas një lloj si emrime të ministrave nga xhepi i vogël dhe një platformë ndërkombëtare kur një ide e tillë e para punës njëherë duhet kolauduar sepse ngërthen sensibilitete fetare, sensibilitete kushtetuese, sensibilitete kombëtariste. Pra, janë një sër, por edhe janë subjekti të drejtës ndërkombëtare. Pra janë çështje të cilat duhen kolauduar, duhen diskutuar rreth parë një herë këtu brenda vendit. Pra në qoftë se kemi një ide që feta abrahamike në përgjithësi kanë qendrat e tyre të mëdha, të njohura. Të krishterët dhe muslimanët kanë zbashku Jeruzalemin, por muslimanët kanë Mekën si vendin e tyre të shenjtë. Administrativisht ortodoksët kanë Konstantinopolin apo Stambullin e sotëm, patriarkanën si hierarki direkte. Ndërkohë që katolikët kanë në Romën, Bektashint, prej Naim Frashit të këtej, e kanë ndërlidhur e brindarit e tyre me lëvizjet patriotike në Shqipëri dhe mes bektashizmit dhe shqiptarizmës ka një ndërlidhje, ka një simbioz të cilën e nuk mund ta mohojmë as fetarisht, por as kombëtarisht, por as kulturalisht. Në këtë situatë globale se si gjenden raritetet fetare, Bektashint janë realisht në një gjendje të tillë që kanë nevojë për një lloj drite. Kanë nevojë për një lloj drite dhe për ne nuk ka këtu teologji e cila na pengon të mendojmë dhe besojmë shqiptarisht se
Ky komunitet mund të kthehet në një simbolik të bukur. Fet, sektet, kultet në botë konsiderohen si pasuri e kulturës globale. Dhe vendet përpiqen me çdo kusht që t'u japin dritë, t'u japin identitet. Kjo nuk më cunon mua, për shkak të them, unë vet personalisht në besim jam i krishterë. Unë vetë jam qartësisht i krishterë në besimin tim, dhe mua nuk më cënon fare të teologikisht. Në fakt, Aldini, më ka bërë përshtypje një gjë, komunitetet e krishterë, flasë katolike, ortodokse, nuk e kanë kundërshtuar. Edhe protestantët, mos i përreshtë. Edhe protestantët, ungjillore, ishtëm gjithë, po nuk e kanë kundërshtuar, flasë për ato zyrtarë në Shqipëri, nuk e kanë kundërshtuar. Më kritikët, ata që e kanë kundërshtuar, më fort ka qenë komuniteti musliman shqiptar. Jo, nuk kanë kritikuar shtetin vetvete. Jo. Pas nisën asgjë. Prit pak, jo. Fakti është ky pra, sepse pikpyetjet vijnë tek mënyra se si kryeministri e ka prezantuar idenë dhe ka bërë disa gabime. Po heqim individin, vetëm ide. Po ka bërë disa gabime, sepse këtu është kjo është teza që kam unë. Teza ime është që kryeministri e ka shpallur këtë ide në një platformë ndërkombëtare sepse ai ka dashur që buja e idesë të vrasë vetë idenë. Kjo është teza ime. Këtë nuk e ka thënë askush, por unë po e shtjelloj pse e besoj kështu. Këtu nuk gabon Edi Rama. Këtu un jam i bindur. Ai bën marketing ndërkombëtar këtu. Po, por ai ka dashur të vrasë idenë, pra marketing në kurrë të idesë. Ai do të ngrej bankën Bektashianën në Tiranë. Prit pak se kjo është do dali kjo, mos u mërzit, do dali kjo. Por, e ka ekonomistë, e ka kolegën time zonjën. Mirë, më lejo pak të ta zhvillosh kjo. Jo, mos duhet ta lejoj shumë se më ikën nga Bektashit se ti traditën 200 vjeçare. Në 2 minuta të fundit. Ali Pashtë të Pelenës. Ma lejo ta shpjegoj. Beçishtë Pelena Janina e ka Bektashiane. Ma lejo ta shpjegoj. 2 minuta të fundit nuk kemi kohë. Ka zgjedhur qytet, nuk e di, protestant apo katolik, s'e di mirë. Ma lejo unë. Po pse s'na e thuk këtë? Unë jam katolik i pagzuar dhe i krezmuar. Nuk kam frikë. Çike kandidati im për kryeministër. Nuk kam problem. Ora çike kandidati im për kryeministër. 2 minuta akoma mos ja merr gjuhën. Pastaj pse na e ke prish tavolinën në herë tjetër? Të lutem, se është. Gjuzi mos ja merr kohë. Ja marr gjithçka më fund tash. Tani jeni dy tani. Tani un mendoj këtë gjë që teologjikisht nuk ka asnjë problem, por deklarata e kryeministrit për një shtet sovran. Deklarata e kryeministrit për një islam. Utorohet pra nga shteti sovran tani. Për një islam të moderuar. Do të kesh ambasadë. Për një islam të moderuar. Dhe deklarata e kryeministit prapë në gabim, duke mohuar ekzistencën një tjetër komuniteti që është komuniteti ungjillor, e vendosi propozimin dhe propozusin nën zjarr. Dhe unë nuk e di nëse ai e ka nga padia apo e ka strategjike. Gjë tjetër që ai bëri është që duke qenë se kjo ide faktikisht është një ide e cila do duhet patjetër të prezantohet nga një përfaqësues i unitetit kombëtar dhe këtë ide do duhej, nëse do të vinte si fryt i debatit brendshëm, do duhej të vinte nga presidenti i Republikës kjo ide, që të kishte mbështetjen e gjitha palëve. Jo, nuk ka lidhje. Simboli i unitetit kombëtar. Momentin që ajo thuhet nga një palë politike, pra nga një aktor politik, ajo vetvetiu pastaj do të ketë kundërshtinë e palës tjetër, pra të opozitës. Dhe ne kemi parë që Berisha dhe Meta ishin dy njerëzit e parë që të kundërshtuan. Jo, janë ato të parë. Dhe e parë deklarata e Partisë Konservatore. Berisha ishte kujdesshëm, a? Jo, Partia Konservatore deklaratë e parë. Meta ishte më i prerë, po Berisha ishte i kujdesshëm. Nuk është se kundërshtoi. Të dy mbajtën deklarata të cilat e konsideruan këtë shteti Edi Ramës e kështu me radhë. Gjithsesi ti je pro parimisht, por duhen parë detajet. Pro, kjo gjë duhet. Galdini je pro shtetit Bektashi? Koncepti jo se un kam tjetër imagjinat. Fjala shtet. Jo, e kemi kë shtetin një herë, ma thuaj këtë. Po, edhe shpyte direkt si akademik ti. Kam qenë ta dëgjoj mirë këtë pretendim. Nuk më trëm fare fjala shtet. Edhe je për shtetin islamik Bektashian në Shqipëri? Shiko, ideja është që fjala shtet në këtë rast është kredenciale. Si the? Është kredenciale, nuk është territor. Si nuk është polici, po nuk është territor, pra simbolike, por simbolike, çfarë thua ti? Jan kredenciale për një fe për t'i dhënë sepse shikoj që nga koha e Ahmet Zogut, kryegjyshatën e Bektashime ne e njohim kryegjyshatën botërore, pra ne e kemi dhënë këtë status. Po kush tha që është botërore? Nuk është se po i shtojmë diçka tjetër. Tani po japim kredenciale për t'i dhënë dritë këtij komuniteti. Jemi dritë sa dush me një tabel ligjor në parlament, kaq. Në kulturën dhe në pasurinë globale. Mos thuaj për shtet Galdin. Dhe po prit më tani se do ta dëgjoj këtë. Atë të rrohej Edi Rama tani doli ti ta mbrosh. Po jo Murjo, tani të lutem. Të lutem, e kaluam kohën. Mua nuk më trëm pra koncepti i shtetit, por ama që kjo ide të rrihej me publikun, kjo do duhet të përpunohej. Pra, shikoni ku janë po, të leta. Po, po, vetëm frashë mirë. Erdhëm drejt fundit. Në trojet shqiptare i ka sjell 200 vjet përpara në reformën e Tanzimatit, Ali Pashë Stepenena kundërshtari Portus Lart. Mirë. Gjuzi erdhëm në fund, Galdini falenderoj, kënë si që kisha të dyve, shkojmë reklama, këtë pas pak, dalemi të zhvillimet në kontar. Falenderoj edhe profesor Galdini në rast.